Păi, gata. Kam qenë kundër bojkoteve dhe në momentet më jetike në fakt Partisë Demokratike dhe edhe në ato momente me gjithë dyshimin që kam pasur, gjithsesi kam ditur të bëj absolute kritikën konstruktive ndaj bojkoteve. Nuk ka më dhe s'duhet ketë më bojkote. Institucionet kanë peshën e vetë, duhen respektuar me peshën e vetë, dhe për këtë arsye, besoj që e vetëm e gjë që na qonë në drejtë qënurit një forcë politike serioze, është që të heqim dorë nga bojkotet, bojkotojmë bojkotet, dhe të shkojmë drejtë një partije demokratike, e cila, përveç se i merë vendimet në mënyrë unanime, se bësh kërkesë ose të kesh qëndrime dhe opinione, nuk do të thotë që ke marrë vendim grupi. Apo jo? Cili është qëndrimi juaj për Bajram Begën? Qëndrimin e kam thënë, profilin e njoh pak, duke shkuar tek ju, e njoh pak individin Bega, se ende kolonelin, generalin, mjekun e tjerë e tjerë, e njoh shumë pak. Gjithsesi nuk kam asgjë për thënë për të si personalitet për shkak se e njoh pak. Nga ana tjetër besoj që ritmi i karrierave në ushtri ka një vlerësim të vetin, po këtu nuk kam fare as të paragjykoj, as të gjykoj për mirë apo për keq. Gjithsesi ju them një gjë që unë e di që ka shumë për të bërë që institucionet janë më demokratike dhe Shqipëria të gëzojë një demokraci më të madhe. Kam thënë në konferencën e kryetarëve në parlament çdo moment që presidenti i duhet lënë opozitës tërësisht. Kemi ardhur në këtë pikë, 71 vota është çështja e tyre që e zgjedhin kështu, mbetet që ne duhet i japim peshë institucionit. Do të votoni ju votave duke qenë se votimi është i fshehtë? Jo, nuk e kam. Si do të votoni ju zonja Duman? Do ta shikoni kur të jem aty. Faleminderit gjithëve. Faleminderit. Vota është. Po. Ndoqëm zonjën Duma, e cila pati një prononcim për media, nuk e di nëse është ende Ergysi, nëse ka diçka për të thënë apo të vijojmë në studio. Po, Ergys për ta